jemi sërish në studio, këtë herë me dy konkurentet e radhës, Edvi dhe Ilona. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, gëzuar gjithë shqiptarëve festat, ëh, dhe se. Po ke drejtë, Ilona, se votuam nga rënia në peshë, gëzuar festat. Gëzuar festat. Dhe edhe ti, duke që ke manifestuar më së miri festën kombëtare. Patjetër, është ditëlindje e madhe. Vetëm të zezën ke vënë, të kuqen e ke lënë në shtëpi. E kam në zemër. Në zemër. Ose diku tjetër. Te buzët, te kuqet e te vë. Po, po. Ke rregulluar. Ha, si ndiheni njerëz sot? Si ka qenë java? Java mirë. Ku që e zi ka qenë, po mirë. Edi, kyri pishë, më duke shumë në formë. Më betë. Ndihem formë, palestrë bëndë vetën, për pjekë që pjeta. E kem bajtur në një formë strikt e kam përshtypjen të gjithë kësa jave, se të kam parë shumë aktiv në palestrë. Nuk e ti me pjesën e ushqimit si ke qenë apo jo, ke bërë në një kamerë të fshetë vetës apo jo? Po me e fut vetës, nuk e betë, jo, jo. Që të bëhet gabim që ploni Denizi. Po ke qenë serios në dietë, domethënë, e ke ruajtur. Sigurisht. Përveç rastit, mendimes të zotërisë ulur aty. Jo, ato nuk quhen gabime, ato unë thosh ishte gabim, unë rash kur, thë, unë thë, në kështë gabim. Por e në kur, po me tre copa pizë, bjerë opi me një copa, jo me tre copa rresht. A ty ke dashu vetë pa kërë në kur, me gjitha të kjo është një temë tjë. Me drejta të quhet, pas taj. Elona, si ke qënë mirë? Po mirë kam qënë me zemër, po... Shikojmë tani këto ndryshime që nuk... Në thënë, vinë si që ne mundohemi të bëjmë, por... Dështë ta duhet pak më shtys të motorat. Po javë, se shkoj ishte shumë mirë. A javë, ishte dyfish, ishte dyfish të... E ke parasysh kur bëhet shumë i pari. E mërë parasysh gjithë shka dhe ka qenë dyfish energjia vetëm për të argjuar për atë, ndoshta kjo ka qenë. Elona, në fakt vjen pas një jave dënimi, e cila ishte jashtë palestrës edhe jashtë regjimit ushqimor. Të javë, do më thënë... Javë së shkoj. Javë së shkoj dhe këthesht kjavë. Po, po, këtë javë u rikëtheva dhe ishte shumë emocionuse, fakti që... Erdi ma di i thash Martinës, nuk ta bëri zemra i thash që s'më sodhë ushqimi, kër o dënova faktën për ngushëllim. E kishte munguar rutina jote e përditshme, kishte munguar ushqimi, stërvitja? Po, në fakt po, më kishte munguar, sepse neve tash me jemi mësuar me gjërat dhe dim se çfarë presim edhe kur vjen ushqimi, por edhe palestra që ka qenë shumë e rëndësishme, do me thënë, përveç se ne për veten tonë, po edhe të qenurit bashkë me njëri tjetërin. Dhe shtym njëri tjetërin. E kuptoj, dhe sigurisht që je stërvitur me ritme po të njëjta, nuk besoj se je ndjerë në presion për të eliminuar stërvitje e sajeve apo jo? Tani, stërvitje është bërë, do me thënë, pavarësisht shqecimeve shëndetësore që kam pasur këtë ja, por ta është më shkëthyre në rutina, jo, dhe është gjëngjë që të mungon që ofse ti nuk e bënë, kështu që edhe për qështën e kohës, në fakt shumë e vërtet është gjithmonë, që të mos kur je njëri mbi peshë i shëndosh, kur do t'i bësh bisht dhe gjenë justifikimet, gjithmonë kapemi të koha që nuk gjendet koha, por në fakt koha gjendet, kështu që është mësim shumë i mirë që ne kemi mësuar, të paktën që ofse ti ke një qëllim caktuar dhe vendos, sigurisht që gjëra ndodhin sepse i bën ti të funksionojnë. Dhe ti je shumë e angazhuar gjithashtu duke qenë se shkon në punë të përditshme në teatr, pastaj ke kurset private që jep mbasdite, duhet të vesh në palestër, duhet të bësh gjërat që ka nevojë shtëpia. E vetmja gjë që nuk kam dot është një çantë e thjesht modeste femrash ku mund të mbaj dy gjëra. Thjesht kam. Thjesht ke çantë spinë. Ke shok, ke vllajën tat që mban 5 vjet çantën varur. Jemi bër gungsa. Po pra, edhe kur shkojmë të dalim ndonjëherë për të pirë ndonjë ujë pa gaz, Martina. Me qanë shpina. Martina, do atë dhja pak, pas kësaj periudhe pushimi që pati Elona dhe rikëthime tashmë në rutinën e më parëshme. Do të ketë në një loj ndryshimi, që parashikimi mund të bëjmë për kilogramet të humbër për këtë javë? Besi se ndryshimi do jetë për mirë, me qëta të është dhe një risk i vogël që kur ti tenton dhe përfiqe shumë, argjon energji edhe me ndërisht, dhe pasaj kur bjerë rehat ose kur të vinë gjërat gati, është dhe risku që të qëndrojmë në vënd. Po, nuk e dim, do t'a shohim. Për Edvi shumë mirë. Edvi më duket vërtet si kur e ka përqafuar këtë ndryshime dhe po i pëlqen, sigurisht vetja nuk diskutohet që rritet vetë besimi dhe motivimi, po i pëlqen kjo këthes që ka marrë një jetën e vetë dhe tani do e të vetëm të kjo rrugë. Jam kurios, qëfar të thonë shokët? Sigurisht që ke shokë në lagje, ke kushërin, ke... Sëpse ndryshimi tashmë është i dukshë. Gjithë ka dukshë bëjë qefi. Gjithë vesh bëjë qefi, vazhdo, mësëllër, vazhdo palestrën, vazhdo djetën. Vesh sa të arishë të gudo, mësëllë nalë. Dhe... Në qëse vej, re,
ke puna e gjetur justifikimin. Unë jam personi që gjendë çfarë do lloj justifikimin mos me bë aktivitet. Më përpara apo edhe tani? Më përpara. Më përpara jam I bindur që sigurisht që ke gjetur justifikim, ndoshta tani. Tani nuk e kem as justifikim se shkon nga të parët zë orarin tënd. Gjithmonë në 5:06 ose 6:07 shkon në palestër. Po dhe djersi ta aq shumë sa lë shenjë. Si më son notin atë. Duhet të kaqë. Të shijam sër një ritëm. Minimum një orë gjysë do të bëj palestër. Po se bëj orë gjysë, duhet sikur s'kam punuar sa duhet. S'kam arritur atë. Dhe në fillimet punosha më shumë se bësha dika aktivitet më shumë se gjysore. Tash e kam të kalu. Tani ke të kaluar planin dhe jam shumë I lumtur për ty që je një nga njerëzit më aktiv në palestër që harxhon shumë energji, shumë I përkushtuar dhe kam përshtypjen që ti tashmë e ke fituar sfidën me veten tënde, ke arritur ta bësh ndryshimin e madh. Ndryshimin po, po sfida asaj është fituar me veten. E ke fituar. Do të quhet e humbur nëse ti mbas këtij programi do ta lësh shërbimin. Vetëm këtu do të quhet që ti e ke humbur sfidën me veten. Jemi dakord? Dhe këtu do jemi sigurisht edhe bashkë se çfarë do të bëjmë. Edi e ka premtuar. Ne kemi dhe të gjithë kur jemi përballë njëri tjetrit, këtë themi që nuk do ta lëm këtë gjë. Nuk sfiton edhe në përfundim të sfidës. Megjithatë di çfarë më pëlqen mua mos tepërmi ato fotot krahasuese. Pashë kishe bër një foto të Edit, po. Kishe publikuar një foto të ti ndryshime, se si ka qenë në fillim të gaz dhe si është tash. Faleminderit për krahasimin me John Legend, ishte interesant. Sexiest man alive për këtë vit. Ti dhe John Legend jeni dy me shkëmbën seks. Ti je se ti je Robi që më bën, kështu që tullasi më seksi në gjithë Shqipërinë. Unë, tullat. Ja, rrugës je. Rrugës je. Mos rrugës je. Rrugës tullë, me unë. Rrugës je. Mua më ka nërëm pak, po nuk e kam kompleks. Për këtë t'jeshtë sigur. Shkoj me peshen. Shohim të një ndryshime se si ka në qonë. Okej. Atër, shohim për Edvin. Sot është 127. 127 kg. Pra nga jave kaluar ka rënë 1.85. 1.85, bravo Edvin. Ndër. Pas ka pasur shumë ide tani është kampioni në fuqi ka rënë minus 1.85 më shumë nga të gjithë. Ndërkohë Elona? Elona sot është 95.25. 95.25. Nga java e kaluar kemi humbur vetëm 0.05. 0.05? Ç'është kjo pesh më e Elona? Pak nga humbur. Kjo kanë thënë. Kjo është me Denisin. Unë si nga ty jam femër pa parashikuar. Duket, ka pesha që ke humbur. Që mund të them, kam festuar një para ku që zi, kështu që festoj festën. Si mund të bjerë 0.05? Vetëm një vatë të e gjithë, kërën gjusëm kile. Si, se kuptoj. Qëfar ka ndodhur me ty këtë javë? Nuk ke vajtur në stërvitje? Nuk... Jo, jo, kam shkuar në stërvitje, kam qenë pak pa qef. Dhe kur ju keni virozat e festave, sigurisht që... Justifikoheni. Sigurisht që justifikoheni me këtë pjesë. Ndërkohë ti jetë vikë rënë 1.85. Falë, nuk kam rënë sa duhet, po e di. Ashtu, ke filluar të rëndë shaka. Shikoj sa e pa drejtë kjo, imagino. Edvi, Edvi, shto e pa drejtë që është kjo, sepse ti e shikon që unë e kam plagën të shkruajtur aty, dhe ke marrë që përën edhe ma nga të morën. Dhe ka më detaje. Ti e në thënë sa, u e mi qi e 27, u kam ku me humë. O, Edvi, si pas halit zemër. Unë kam më du të humë më shumë. Ka dhe diçka tjetër për nënvizuar në gjithë të histori, që sot, përfundimisht, ti je kampioni në fuqi I të gjithë spektaklit, pra ke arritur të humbësh më shumë se sa çdo konkurrent tjetër kilogram. Përfshirë edhe Denisin, I cili ishte kampion deri para kësaj jave. Ke humbur në total? E kemi totalin më tina? Po, 23 kg. 23 kg për 50 gati 60 ditë, apo ja? 2 muaj fix. Po, thuaj se 2 muaj. Bravo. E po urime më gjithë? Urime. Je për të uruar një drekës në dhe, një drekës në keto. Një drekës në keto. Një drekës në keto. Po, mblidhemi në njerë dhe e gatuajmë. Në fakt, kam përshtypjen një pikë shumë e fort edhe rënjës tuaj në peshë edhe të mbajturit një regjim strikt në palestër, gjithë performantës tuaj, kam përshtypjen që janë dhe suplementet cilat Matina mund në I shpjegoj më me shumë detaj. Ne kemi edhe një klip në fund të kësaj pjesë për t'i përshkruar. Me gjitha dhe mund temi diçka shkurtimisht përsa I përket tyre suplementeve që kemi sot. Duke qënë se kemi thënë vazhdimisht që konkurentët tanë kanë qënë të privilegjuar që kanë pasur të dyja, si dietën edhe aktivitetin fizik,
Sepse në sajt aktivitet fizik, arritëm atë që çdo njeri që do psohet, faktikisht e ka si efekt anësor që është rënja e lëkurës, dehidratimi, formimi rudhave apo istriave. Dhe unë kam sill disa suplemente që janë të dedikuara për lëkurën. Kolagjeni, acidi hialuronik dhe vitamina E, që i kam shpjeguar me detaje dhe tek inserti, të cilat janë thelbësore jo vetëm në momentin që ne do psohemi, po për edhe për çdo njeri për të luftuar plakjen dhe fytyrën apo lëkurën që janë për personat që janë në dietë. Jo, absolutisht. Është një suplement që mund të përdoret nga kushdo. Në fakt striat edhe unë i kam vuajtur dhe vazhdoj t'i vuaj shumë, duke qenë se kam humbur peshë për një kohë shumë të shkurtër dhe po ta shikosh kurrizi im është kështu viza dhe kam përshtypjen është si mos rënje e shëndetshme, nuk e di se çfarë shkakton konkretisht striat. Është një, po, një rënje, me, jo vetëm rënje, po edhe një shtim peshe i me një hershëm, nuk e lejon lëkurën në mënyrë, në kohën e duhur që ta marri vetën, sepse sidomos në qëse ne nuk japim këto nutrient që ajo ka nevojë, për shembull vitaminat ose acidin hialuronik apo kolagjenin, që kolagjeni ndodhet tek palca e kockave ose tek mëlçia e kafshëve, në qëse ne nuk ja japim në sasinë adekuate, sigurisht që... A mund të korrigjohet rrugës tashme, unë jam vonë për të korrigjuar, apo ka marrë fund si mëbet? Striat, në qëse janë të zbardhura, pra janë bërë fibrotike, korrigjohen vetëm me reze lazer. Dërsa në qëse janë ende të kuqe ose të hapur, asë shuhet, po mund të korrigjohen. Po mirë, pra do t'i shojmë gjithë publicitetit të si kam striat. Do materialin që na një më tepër me gjithë suplementet, na dhe një ide të përgjithshme deri tani këtu në studio, megjithatë kemi materialin e dedikuar për të ndjekim. Një ndër suplementet që sot kompanitë farmaceutike dhe kozmetike po promovojnë dhe reklamojnë më së tepërmi është pikërisht kolagjeni. Do shta i njihni kolagjeni si një ndër përbërësit e qelizave të trupit të njeriut. Është një përbërës që prodhohet normalisht dhe me një ritëm shumë të lartë deri në moshën 25 vjeç dhe më pas ky ritëm vjen duke u zvogëluar deri sa në një moshë të caktuar kolagjeni nuk prodhohet më nga trupi në sasinë e duhur. Kështu që patjetër që duhet të suplementojmë. Por çfarë janë këto suplementet? Duhet ta konsideroni kolagjenin si një lloj ngjitësi që mban së bashku gjithë përbërësit e trupit ton të lidhur dhe nuk e lejon atë që të humbasi përbërës. Pra, për kockat, kolagjeni është ai përbërës i cili ndihmon dhe parandalon rezorbimin kockor. Pra ndihmon që kocka jon të ruajë densitetin e saj të duhur. Ndihmon kërcet që në rast se ne i dëmtojmë qoftë përmes sportit apo me kalimin e moshës, i ndihmon ato për të rigjeneruar dhe për të thithur pranë tyre përbërës ndryshëm qelizor dhe duke i ngjitur ata me kërcin ekzistues. Për lëkurën, që është përdorimi më i madh, sidomos i kolagjenit Marine Beauty, që firma Drasandi e ka sjell në formën e tij më të mirë të hidrolizuar, pikërisht kolagjeni Beauty shërben për të mbajtur lëkurën tuaj elastike. Me kalimin e moshës, fillojnë shfaqja e rrudhave, dehidrimi i lëkurës, të gjitha që janë pasoja të humbjes së kolagjenit dhe përbërësve të tjerë qelizor. Kështu që duke suplementuar me këtë lloj suplementi, kolagjeni Marine i hidrolizuar është një kolagjen i cili është më i thjeshtë për trupin për të përdorur dhe sigurisht duke marrë të gatshme këtë lloj aminoacidesh, atëherë ai është i aftë për të prodhuar kolagjenin endogen. Pra trupi përmes këtij suplementi arrin që të gjejë përbërës qelizore për të prodhuar më së tepërmi dhe për të çuar ritmin në çdo moshë sa më të lartë jetë i mundur. Kolagjeni ekziston në disa lloje, ekzistojnë rreth 10 tipe të kolagjenit, secila e specializuar me veprim në organet specifike. Për shembull, kolagjeni tipit 1 dhe 2 është përgjegjës për kërcet, 3-shi deri tek 6-ta është për lëkurën dhe këto ndodhen më së tepërmi tek kolagjeni Marine Beauty. Ndërkohë që ekzistojnë edhe disa tipe të specializuar për shëndetin e flokut dhe të thojnëve. Pra parandalojmë jo vetëm rënjen e flokut, por edhe këputjen e tij apo ndarjen e majave dyshe. Dhe këtë gjë e bën kolagjeni i tipeve të tjera që është në këtë suplement i ndërthurur. Ndërkohë përbërës tjetër qelizor është edhe acidi hialuronik. Ndoshta keni dëgjuar që sot përdoret nga kirurgjia plastike ose nga estetistët në të gjithë botën për t'i dhënë lëkurës një hidratim, për të zhdukur rrudhat apo për të korrigjuar defektet e ndryshme estetike që mund të ekzistojnë. Por ai nuk ekziston vetëm si në formën e tij injektabil, acidi hialuronik mund të vijë edhe si një kapsul dhe duke e marrë në këtë formë, ai shkon pikërisht në vendin që i mungon. Kryesisht mund të jetë në lëkurë, mund të jetë po prapë në kërcët ose në kockat e kështu me radhë.
Acidi hialuronik në lëkurë jo vetëm ndihmon në rigjenerimin e saj, por edhe në hidratimin e duhur. Pra do të ndjeni lëkurën më të butë dhe më të gjallëruar duke eliminuar sigurisht edhe rrudhat. Ndërkohë që vitamina E është një përbërës tjetër që për lëkurën dhe për shëndetin jo vetëm të saj, por edhe të anekseve që janë flokët dhe thonjt, është një suplement shumë thelbësor. Sigurisht për të parë efektin e këtyre suplementeve, duhet të përdoren për 2-3 muaj në mënyrë që të shohim diferencën. Dhe diferenca e parë që të dallohet është tek rrudhat, ato do të fillojnë që të zbehen pak. Pra, do të humbasin thellësinë e tyre dhe gradualisht me suplementimin e vazhdueshëm, sigurisht që do të përpiqemi të eliminojmë sa më tepër.